Tani, jo të gjitha çështjet janë rreth parë të cilët e kemi kërkuar komisionit të marrë janë hetim. E para, e dyta. Çfarë bën komisioni hetimor thimi? Komisioni hetimor ka bazën kryesore ka që të shikohet nëse aktet ligjore janë të respektuara nga institucionet përkatë të cilët ka qenë detyruar të zbatojnë, apo nga individë të caktuar të cilët ato individ kanë respektuar ligjin, kanë respektuar përbushur detyrën, kanë shkelur detyrës, dhe nëse ka abuzime apo ka hapësira ligjore që abuzohet nga grupe interesi, nga persona të caktuar apo nga individ të caktuar, të cilët kanë qenë për të përbushur të detyrën, detyra definitive e këtij komisioni është që të rekomandojë Kuvendit të Shqipërisë për përmirësimin e kuadrit ligjor, çka këtë nuk e bën dot organi procedues. A kupto? Po. Atëherë nuk mund ne nuk dobëm kompetenca të organit procedues. Në rastin që shikojmë dhe që dalin element të veprës penale, atëherë ndërpret komisionet hetimor totalisht dhe nuk bën hetim hetimor të organit procedues ose mbi vendosje, por ja përcjell organit procedues në fund të raportit të cilin thuat dhe deklarohet që ka element të veprës penale të cilin gjykon dhe përsëri nuk është komisioni hetimor i cili vendos, por vendos organi procedues. Nëse kemi elemente të veprës penale, fillohet procedimi penal, apo bëhet mos fillim, apo bëhet hetimi, apo shkon drejt gjykimit.